Vëllezërit Keta pragmatizojnë projektin e bamirësisë. Me Happy Hand është mbyllur projekti I vëllezërve Keta për donacionet në qytetin e Bulqizës. Dje, trajneri Ismail Keta ka deklaruar në rrjetet sociale që të gjitha të ardhurat e biletave të shitura në ndeshjen finale kundër Rusit Murat Kuzev e vlefshme për titullin Euroaziz dhe Pacifikut I kanë kaluar llogarisë së qytetit Bulqizës. Shuma është 4.465.000 lekë. Dhe sot këto lek do të jenë në dispozicion të qytetit tonë të lindjes, tha Keta duke vazhduar. Përshëndetje miq, ishte kënaqësi që me mundësitë tona profesionale promovuan qytetin e Bulqizës në gjithë botën. Do t'i kërkoja ministrit të financave zoti Shkëlqim Cani që dhe lekët shpërblim që I takon gjetanit për titullin kampion t'i bashkangjiten shumës së mësipërme për të kontribuar në realizimin e projekteve sportive në qytetin tonë. Përveç kësaj, janë edhe ekurat e arenës rreth 40.000 euro, të cilat mund të përdoren për pallatin e sportit ose për fushën e futbollit. Vëllezërit Keta, përveç titujve të shumë të fituar në arenën ndërkombëtare, janë shquar gjithnjë për nisma bamirësie, gjë që I ka veçuar ata akoma më shumë, duke I futur jo vetëm në listën e sportistëve të mëdhenj, por edhe në kategorinë e sportistëve që I kthejnë syt nga komuniteti.